Arrest me burrë për grabitësën e karburanteve dhe bashkëpunëtorin e saj. Gjykata e Fierit ka dhënë masën e sigurisë arrest me burrë për grabitësën e karburanteve Ana Malaj dhe bashkëpunëtorin e saj Emiliano Grembi. Malaj dhe Grembi dolën sot para gjykatës. Ana Malaj u shfaqësua duke thënë se grabitjen e krehur ishte e dehur dhe se kishte pasur qëllim të hakmerrej ndaj asaj pikë karburanti e cila nuk i kishte kthyer kusur, aq sa duhej në një rast kur ajo kishte shkuar të mbushte makinën.